Vitinjë minën 1975 cilësohet si katastrofa ekonomike e fshatarësisë shqiptare. Pikërisht në këtë vit, Partia e Punës nisi përpilimin e planeve për shkurtimin e oborrit kooperativist dhe tuvzimin e bagtive. Oborr kooperativist quaj si përfaqje tokës që rrethon të shtëpin, ku banon të fshatari, e cila mbillej prej tyre për prodhimin e produkteve bujqësore dhe blektorale, të cilat si pas rastit edhe mund të ishiste. Si pas dhënave të vetë Partisë Punës, kjo lloj ekonomie e jep të fshatarit 60% të ardhurave, e pjesën tjetër gjoja kooperativa. Heqja me njëhershme e saj solli një varfrim të tmerrshëm, jo vetëm për fshatin, por edhe për qytetin. Uria e saj kohe krahasohet me standarde afrikane. Procesi i tuvzimit u reklamua sikur ishte me propozim nga poshtë, pra nga populli. Si pas autorit Kastryt Dervishi, i cili u referohet arkivave, deri në fund vitit 1979 u tuvzuan 52% e bagtive, ato që mbanin fshatarët. Për këtë arsye, shifrat e sjella për trazime prone në kushtet e mbijetesës janë të frikshme. Kështu në plenumin e 7 Komitetit Qendror më 14 deri në 15 janar 1980, sekretari i kësaj partie, Simon Stefani, në raportin me objekt në ngritjen lartë të nivelit drejtues e organizues dhe zgjidhjen e problemeve të ekonomisë, brit njohur këto dhëna: shpërdorime e dëmtimet pronës shoqërore dhe shkelje disiplinës financiare, 97.500 persona, kundravajtjen bujqësi, çdo vit rreth 50.000 persona. Si pas gazetës Tirana Today, dimri vetmis madhe për Shqiprin komuniste në aspektin politik, do të shoqërohej shumë shpejt me një acart madh ekonomik. Nga fundi viteve 70, shenjat e krizës dukeshin qartë. Regjimi filloi të shtrëngoj rripin, jo të nomenklaturës lartë drejtuese, por të punëtorve dhe fshatarve të thjeshtë. Tat fundit e psuan më rënd me procesin e detyruar të uvzimit, që përfundoi zyrtarisht në vitin 1982. Fshatarit ju morë edhe ajo pak tokë që ishte lënë nga reforma agrare, për nevoja vetjake, si dhe bagtite trasha dhe timta. Por ashtu si gjatë reformës agrare, ky proces hasi në i rezistencë të fshet dhe tapur. Vetën Verhoxha pranon në i dokument të vitit 1982 se në apel mungonin 224.000 kokë bagti, të cilat ishin therur për mish nga vetë fshatarë, për të mos ja dorëzuar shtetit. Për këtë arsye, në përfshatra u zhvilluan mbi 70.000 gjyqe dhe u proceduan penalisht 97.500 persona për shpërdorime e dëmtimet pronës shoqërore dhe shkelje disiplinës financiare. Ish ministre e bujqësisë në atë kohë, Themie Thomaj, e ka pranuar se tuvzimi ishte një dështim i plot, pas jo vetëm që nuk rriti sa mendohej prodhimin, por përkundrazi e futi në kolaps ekonominë e gjithë vendit. Radhët në përdyqane për një shishe qumësht u bënd zakonshme. Vendi ishte në prag turist, ndërsa nga regjimi nisit dëgjohej më shpesh parula makabre, edhe barë do t'hamë, por parimet nuk do t'i shkeli. Po mirë, kush e ideoi këtë reformë vrastare dhe cili ishte mendimi Enver Hoxhës? Po kryeministri Mehmet Shehu, çfarë qëndrimi mbajti? Pikërisht për këtë do flasim. Tetova News ka publikuar dëshmitë e Muha Aslanit, atë kohë antar i Biros Politike. Sipas tij, Enver ishte ndjeni të plot për çështjen e tuvzimit. Propozimin e mbante sirtarin e tij. E kemi diskutuar shumë herë, jam thirrur edhe unë tokë me specialistët për të pyetur, por ajo nisë mu përhapaq shpejt me propozime nga baza sa nuk u mbajt më dhe u masivizua. Kryetarët e kooperativave, për të treguar zbatues të flak të nismave të partisë dhe qeverisë, merrnin përsi për të vëzimin e bagtisë edhe në ato zona ku ajo nuk rekomandohej për vetë kushtet specifike. Mehmet Shehu nuk ishte dakord për tuvzimin dhe u përplas me Enver Hoxhën, debatuan ashpër. Enveri e ka mbajtur në sirtar rreth 6 muaj pa e bërë publik këtë nismë. Thuaj se ka qenë një propozim i kooperativës grapsh të Gjirokastrës, e kishte sjellë Spirolenko, antar i komitetit qendror, kryetari i kooperativës grap, i cili mbon u bë zvonës ministër bujqësisë. Madje për të mësuar më shumë nga jeta e fshatit, Enver Hoxha më ka pyetur edhe mua. Si njeri që vija nga baza, se kur ju vjen miku në shtëpi si e prisni, dhe unë i kam thënë që kur na vjen një mik, nëna më thoshte preja kokën një pulli ose gjeli dhe e bëni me makarona, po tani që do të vëzhen gjitha, më pyet Enveri, si do t'ja bëjmë fshatarë? Tani i thash do shkojmë në dykjan të blejmë pulat apo mishin që do të shitet aty. Nuk e pa shumë entuziast nga kjo përgjigje. Gjithashtu, ky propozim erdhi dhe nga Themie Thomaj, që ishte kryetare kooperativës Këmishaj, në Lushnjë, e më vonë u bë ministre bujqësisë. Ky propozim ishte dërguar Mehmet Shehu dhe ai ia dërgon Enver Hoxhës. Fillimisht Mehmet Shehu e kundërshtoi si nisme ekonomike.
Më pas e pa që kjo po përhapej në gjithë vendin si nismë revolucionare për të modernizuar fshatin. Këtë iniciativë në fillim e mori Gjirokastra, sepse kishte pak tokë dhe atë pak tokë e përdorin për bagtim familjare. Madje u dha urdhri që të mbylleshin edhe pulat në kotecë. Enveri donte ta diskutonte sa më gjerë dhe për një kohë më të gjatë, por nisma filloi të përhapej jo vetëm në rrethet fushore, por edhe në malësi e kudo. Filluan të vëzojnë edhe ditë në malësi, gjë që ishte e jashtëzakonshme, një iniciativë shablone që duhej bërë pse e kishin bërë rreth të tjera. Por nisën vinin edhe letra shumë nga zona malore, ku shkruanin se me çfarë do jetojmë ne, nëse na hiqet edhe bagtia im. Kur pa këtë reagim, Enver Hoxha ndaloi të vëzimin për malësinë, për shembull Dukagjini, Shllaku, Vermoshi, e mbajtën bagtin, nuk e të vëzuan. Unë e kam vlerësuar Mehmet Shehun si njëri të përgatitur për ekonominë, drejtu e staf për vendin, por kur dëgjuam raportin sinoptik të lexuar nga Enver Hoxha se ai kishte qenë një poliagjent i shërbimeve të huaja, e besova sepse duke parë letrën që erdhi nga Argentina, duke dëgjuar Enver Hoxhën, duke na u servirur gjitha ato materiale, më krijua bindja se ai pas ka qenë agenti të huajve, por agenti fjetur i pa aktivizuar. Sepse po të kishte qenë aktiv dhe po donte të eliminonte Enver Hoxhën, e kishte bërë, madje na eliminonte të gjithëve. Kështu ka ndodhur edhe me Kadri Asbiun. Kur kam qenë student dhe parakalonin para tribunës së udhëheqjes, unë gjithmonë kam dashur të mbaj në dorë portretin e Kadri Asbiut, sepse më dukej njëri i gjallë, i shkathët, kishte një rrezëllok, unë i futur me njerëzit. Kur u bë debati për dënimin e tij, Kadriu i ka pranuar vetë që këto që kam bërë kanë qenë në kundërshtim me vijën e partisë. Kështu e gjykova dhe kështu veprova. Partia le të më gjykoj. Kur kanë qenë në mbledhjen e 81 partive në Moskë, Gorbaçovi, i cili në atë kohë ishte antar i birosë politike dhe ministri punëve të brendshme, i kërkoi Kadri Asbiut listën e oficerëve të zbulimit që ne kishim në ambasadat tona jashtë vendit. Ai ja ka dhënë. Pas disa kohësh filluan të zhdukeshin disa nga oficerët tanë të zbulimit, nga më të mirët. Në ato vite u tha i do vinte në Shqipëri Strausi. Disa thoshen, po pse me Gjermaninë do lidhemi ne? Enver Hoxha ngarkoi Ramis Alin me Manush Miftiun dhe Sofol Klilazri dhe i parashtruan kryeministrit Bavarisë Strauss problemin e reparacioneve të luftës dytë botërore. Të gjitha shtetet kishin marrë dëmshpërblime si vendet pushtuara, ndërsa ne nuk kishim marrë për shkak neglizhencës sonë. Strausi u përgjigj se punën e reparacioneve ne e kemi mbyllur me kushtetut, nuk japi më. Por unë do ndihmoj Shqipërinë me aq sa munde. Grupi ynë i bisedimeve parashtroi kërkesat kishte, kryesisht ekonomike, ndihma për bujqësinë, për industrinë, mjekësinë. Strausi ka pranuar, por jo si ndihma, por si blerje me çmime preferenciale, apo gjysmë çmimi. Nuk i di detajet se sa e si duhet dhe që ato të shlyeshin gradualisht, duke u shtrirë në kohë. Të vjetrit thoshtin se populli do mendoj se ne ju nënshtruam Gjermanisë. Faleminderit.